Fermerët e Lushnjës, Fierit, Beratit dhe Kucovës janë rikthyer sërish në protestë duke kundërshtuar ndryshimin e TVSH-s për produktet blegtorale. Fermerët marshuan në këmbë nga rreth rrotullimi i Savrës deri në rreth rrotullimin e Plastmasit, ku kanë derdhur Qumshtin në mënyrë simbolike. Shumë padrejti që mund ta bën. Për Qumshin 500 lekë një gjysmë kilo ujë, 300 lekë maturia. Të tërë Qumshin e ke 2 tonë me vete. Të çon Qumshin me atë. Mirë ta hedhim poshtë. Kemi 20 vjet ky problem. Jo na bëjmë presion baxhat, jo do ja u marrim, jo s'do ja u marrim. Çfarë është kjo punë me neve kështu? Ne nuk e kuptojmë dot. Ta blejmë neve çmimin e karburantit me 178 lekë për traktorin atje, pse? Pavarësisht se Ministria e Bujqësisë është treguar e gatshme për të rimbursuar fermerët me 10 lekë të reja për litër qumshti që dorëzojnë te grumbulluesit. Fermerët janë skeptik për këtë mas kompensimi, pasi sipas tyre prej muajsh nuk e marrin. Në qoftë se ata se nuk i kanë besim se sta hapi 100 lekë. Ata se ja hapi 100 lekë, po nuk e kanë dhënë. Kam vite që punoj me shtetin. Kam marr tokat e fshatit gjitha me qira. I thon 50.000 lekë qiraja. I dy lymë, i thonë 30 kujtalë pera kemike, ki unë i kam hefë një dorë, një dorë. Për qëmë qëmëshin? Për që lekëshin që tha i që s'ma dha. A talin do të mepë me këtë shumë. Që s'ma dha. Përveç qumshtit, fermerët kanë hedhur në rrugë dhe perimet. Skema e re të TVSH-s e hyrë në fuqi që prej 1 janari të vitit 2019, ka sill kosto shtesë për grumbulluesit, pasi norma e kompensimit të prodhuesve bujqësor nga 20% është ulur në 6%, ndërsa agropropunuesi duhet që diferencën prej 14% ta derdhi në buxhetin e shtetit.